Me ne sot në studio janë Babe Bir, të cilët prej 2 vitesh çdo fundjavë udhëtojnë shtigjeve të Adveut, Adriatic Çalaj dhe Adion Çalaj, do të na rrëfejnë më shumë rreth eksperiencës së tyre si eksplorues të natyrës së vendit tonë dhe se çfarë i ka shtyrë që ndërkohë që udhtojnë të ndajnë edhe video shumë të bukura që i gjeni në Instagramin e tyre. Mirëmëngjesi Adriatic, mirëmëngjesi Adion, kënaqësi që kemi sot në studio. Mirëmëngjesi. Është vërtet kënaqësi që kemi edhe në Aran sy fillimisht Instagramin yt edhe ato video shumë të bukura të bëra të natyrës së Shqipërisë, po doim të flasim sot për një stil jetese, edhe për një vend i cili është i urbanizuar si në Tiranë, edhe mbytet në asfaltin e trafikun e zhurmat e zakonshme, ndërkohë që ka gjithë këto hapësira pak të eksploruara edhe të mrekullueshme që vijnë të vizitojnë turistë të huaj, por shpesh shqiptarët e shikojnë që dynden në restoranteve për të ngrënë dreka e gjëra, pa shfrytzuar e pa u përballur me këtë mrekullinë e natyrës që është atje, është atje dhe shejon atë dhe të gjithëve. Kështu që Adriatic, dua të na tregosh pak se si ka filluar për ty kjo dëshira për të dalë shtigjeve, për ta prekur Shqipërinë ndryshe pa këto mjetet e teknologjisë moderne. Atëre unë që i vogël kam pasur dëshirë të udhtoja dhe të eksploroja, por që unë ndjes kjo shkëndi ishte kur lindi dhe djali im i vogël. Atëherë u poqën dhe disa kushte dhe filloja hapa të sirtarin e vjetër të ëndrave dhe fillova të eksplorosh. Fillova të eksploroj. Aq më tepër që Shqipëria jonë është shumë e bukur. Shumë e bukur dhe dua të thyej përveç të tjerave që ti tregoj dhe fëmijëve sa e bukur është vendi, doja që të thyej edhe disa stereotipe. Që janë, fjala vjen. Stereotipet që ne i kemi nga më të ndryshmet. Jam e thjesht, është Edhe një vendalli mund ta pyesësh, dua të vetet në filan vend dhe ai të thotë çdo bësh ti ai shkëmb. Çdo bësh ti ai shkëmb atje, çfarë do kërkosh? Do thyesh kokën? Çdo vesh i thua për një qytet të vjetër, ai të thotë ai gërmall, po çfarë do bësh? I thua për një ujvar, çfarë do bësh atje? Do të bëj në ujgur. I thua për një pendë të vjetër që mund të që më parë 500 vjet, 600 vjet. Që ne shoqë zoti akoma nuk i kemi ke hedh te sobatona edhe ai thot çdo bësh atje. Po mirë, duhet kesh një pasion të madh, besoj, që të duash edhe gurin, edhe pemën, edhe gjërat e harruara nga vet historia. Mos ndoshta njerëzit janë bërë çik komerciale dhe duan thjesht ta hanë të pinë. Ose dembe. Edhe bëjnë dy foto për Instagram. Ne shqiptarët jemi të lidhur me natyrën, por kjo jeta komerciale na ka bërë që të na ka prekur dhe neve. Na ka prekur dhe na ka bërë edhe hallet të tëra na kanë bërë që të rendin paskrodhës. Kështu që tani çfarë është ty ndjalin tënd të bashkohet në këtë çmenduri, le ta quajmë kështu, në këtë aventurë të bukur. Adion, kur ishte momenti që babi tha hajde se do vish me mua? Kemi punë për të bërë. Në fakt, pasioni im i gjitur nga babi ka lindur para rreth 4 vitesh kur ne bëm videon e parë. Gjithmonë më ka bërë përshtypje natyra dhe bukuritë e vendit tonë dhe babi ka shpërpjekur ta bëjë të bukur për mua, pra eksplorimin e Shqipërisë. Me anë të videove, me anë të udhëtimeve, pjesa e hiking, më më të rejtë shumë personalisht. Dhe për shenetja në natyrë. Cili ka qenë destinacioni parë që keni shkuar të dy? Që kemi bërë video? Të dy bashk, që keni prekur të dy bashk, keni bërë video apo jo pjesë tjetër, po destinacioni parë që ju keni shkelur të dy? Në Vilbashtov. Okej. Në Vilbashtov. Çfarë kishte ndonjë karakteristikë të veçantë? Vilbashtova është e vetme kala fushore në trojë shqiptare. Po. Na bëri shumë përshtypje pjesa arkitekturës tipike. Nëse e mbaj mend që Topi ka bërë një promo të një sezoni në Vilbashtov, që mos ta kalohin në privatizim se. Okay. Po, meqense Adriatiku pak më parë tha që edhe unë hapa sirtarin edhe nisa të eksploroj. Me cilin destinacion e niste ti Adriatic eksplorimin tënd? Në çfarë vendi ke qenë? Kur i hyre ëndrave të tua? Ëndrave që kemi filluar që jemi bër grup i madh, kemi filluar me Vajushën. Me Vajushën, okay. Kemi filluar e kemi nisur nga ato vendet që të lëmë shumë bresa dhe të ngacmohesh. Çfarë të pëlqeu më shumë atje? Në Vajush, Vajusha është gjithë rrugat automobilistike, rruga që bën me hiking, ka dy tre ujvara, është bujtina që ne bujtëm, kulinaria, mikprita e njerëzve. Pastaj çdo gjë është magjike kur udhëton lart edhe sado që lodhesh kur shikon atë pamjen aq magjike atje shlodhesh me magji. Kjo është një magji e natyrës që pavarësisht që mund të duket si
patetizëm është në fakt i vërtet, që në kaq pak kilometra katror, sa që është vendi ynë, do fustu dhe Kosovën, se prap pak mbeten, ka kaq shumë gjëra të mrekullueshme për të parë. Sidomos Alpet po mtoshe që janë për ty janë një trans, këtë fjalë përdore pak më parë atje. Të fol pak për këtë, se ti dalluesh më nga jugu, tash s'kam çfarë të them. Por Alpet e Shqipërisë edhe veriu i Shqipërisë ka një sharm të jashtëzakonshëm. Ja, më përdorë, më përmendë fjalën trans dhe unë tani kalova në të pritin. Po janë, është magjike të kalosh çdo, siç e përmenda edhe pak më parë, është e haron çdo lodhje. Çdo lodhje, çdo sëmundim, çdo sfidë që i bën di vetes. Pastaj është e veçantë kur i kalon atij mali ku një desh lart dhe hap atë duar dhe çdo gjë pastaj e përjeton dhe sikur e përshkruan brenda shpirtit. Nuk di sa përshkruajmë më qartë Blend. Ka dhënë se përgjithësi është një ndjesi që jo gjithmonë del me fjalë. Jo, është e vërtetë ajo dhe kur shikon kaq shumë të huaj që vijnë edhe nga Amerika, i kemi parë japonez, çek, gjerman, që vijnë për të vizituar këto. Ajo që mua nuk më lidhet shpeshherë është që ka njerëz, shumë njerëz në Shqipëri që s'kan qenë kurrë. S'kam qenë as në Shkodër, më thonë, jo pasaj për të folur për Vajushën, Malsinë e Madhe, apo Dukagjinën, apo këtë gjërat e tjera. Dhe duhet përmendë këtë gjën tjetër, se fakti që ti merë qunin me vete, dhe ja ke induktuar edhe djali. Të dy. Njërin e Mike Kalipeç. Shumë mirë. Që të thotë se në vënd se talësh tek lagja. Tek ajo jeta sedentare, poshtë pallatit. Tek pizzeria, tek ku diun se çfarë, tek patatina, tek këto gjërat e tjera. Se njerëzit mendojnë që edhe kushton shumë kjo. Kushton vërtet kaq shumë që ti marrësh fëmijët, ti nxjerrësh, ti shëtisësh, ti tu tregosh Shqipërinë. Të gjithë këtë më thonë që kushton më shumë, por mendoj se me prova që un kam bër, kushton shumë mirë më pak. Sesa duke hequr pastaj benefitet që kuptohet që se cilat janë, që fëmijët njihen me natyrën, ta dashurojnë, të harmonizojnë me të. Dhe po edhe sfida, atë se besoj që është sfiduese, nuk është e lehtë. Sfida patjetër harmoninë me natyrën e shoh, më shumë e shoh tek fëmia i vogël. Ai përqafon çdo lule, përgëdhet çdo lule, përqafon çdo pemë. Po vraponi i shpenguar, se ne duhet ditur që nëpër metropolet tona ne porisin fëmijë që s'din të vrapojnë në blend. Ose s'kan ku vrapojnë se është frikë, është. Po si duhet as vrapë se kanë makina tani. Se ku thash poshtë pallatit, te cepi poshtë pallatit, përmenda gjithmonë një lokal që kemi aty, se s'keni ku shkoni ti, kjo është jeta e metropolit, çfarë ti bëjmë? Adriatik, po sa kohë të merr organizimi një udhëtimi? Organizimi mua nuk më merr shumë kohë. Nëse unë e piketoj një vend që është i bukur, nuk më merr shumë kohë. Ose më sakt, atë kohën që më merr unë nuk e quaj të humbur sepse e shijoj. E kam fjalën që a ndodhin brenda ditës si udhtime, të duhet një treditsh që vetë qëndrosh, të flesh diku atje, të njohësh banorët e zonës. Jo, treditë për ne që jemi në një punë aktive është shumë. Me fat, se ka njerëz që mund të mendojnë orë punon ky? Që vetëm ufton. Me fat ne mund ta marrim edhe një të shtunë pushim. Po zakonisht i bëjmë një ditore të ngjeshura intensive dhe pra ditë diela i bie. Ditë diela. Por shtuna nuk është. Ditë diela. Po nga Janis, pra janë destinacione që ti kërkon vet apo mund të jenë destinacione që ti sugjerojnë dhe miq, se di. Nga Janis ti. Atëherë, që ja nisim, ne jemi një grup të apasionuar, okay. Se është mirë kur njifesh me njerëz që ndanë të njëjtat emocionit, të njëjtat përjetime, të njëjtat pasione. Dhe prandaj edhe unë marr dhe fëmijët e mi, një nga arsyet është një marr dhe fëmijët e mi se duke u rritur gjëja që mund ta takoj më vonë kur të rriten këta mund të jenë pasionet. Se kështu ka ardhur. Ne duhet të zhvillojmë një çik edhe pasionet. Ja, për shembull, po shohim një ujvar tani shumë të bukur, unë nuk e di ku është kjo. Ujvar si zbuluat këtë? Jo, është ujvarë pashturës. A i që nga si vepër arti, me thëmë drejtën, si katedrale duke të ashtu, si katedrale me një ujvarë për mes. Kjo është mistike, nuk hynë tek ujvarat klasike, por është shumë e bukur. Ku ndodhet eksaktësisht? Kjo është në zonë e Kurveleshit. Në Lavëri, do të thotë. Në Lavëri, po. Ishte sugjerimi dikujt, apo thjesht rastësia ju çoi atje? Te kjo ujvarë. Ne un kam një njeriu tim tek fshati Nivic, pas kjo është në fshatin Lekdush, kam një njeriu tim në Nivic. Që e një zonë. Po, që e një zonë. Po si ka mundësi që ne nuk e kemi parë? Është një vend që ka 7 ujvara. Kudo që ta hedhësh syrin, ka një ujvar aty. Ka një ujvar.
Adion, po për ty, se ju bëni sigurisht edhe udhëtime me shumë persona. Po. Kënaqesh më shumë nëse je për shembull vetëm me babin apo edhe këto udhëtimet në grup të japin një lloj kënaqësie? Si ndihesh ti më mirë? Të dyja kanë veçantinë e vet. Duke qenë vetëm me babin kam mundësi dhe të bisedoj vetëm për vetëm me të, si thua, kam vetëm për vete. Dërsa kam me... vetëm për vete. Dërsa me një grup të tjerë kam mundësi që të zakonisht jemi dhe me kushërinë tanë të afërt, cilët unë kam dhe shokë në jetën e përditshme, dhe kam mundësi që të krijoj kujtime, le të thuash të çmuara, cilat do ngelen më mërën time në të ardhmen. Mm-hmm. Po na tregon pak se si, po. Një gjë e mirë që mua më pëlqen në gjithë këtë që kemi filluar të organizojmë udhëtime në grup me kushërinë të mirë është se kemi krijuar dhe atë nyjen e fortë mes tyre dhe që janë dhe këta vetë që kërkojnë kur do dalin. Po, të takojmë kushërinë. Ne tirave realizojmë dhe një nga ato gjërat e tona të brezit tim që kur riteshim ato fëmijët të ato shtëpitë gjysheve. Edhe gjysheve që rinim beshim shumë. Mhm. Tani ka një gjë këtu se të mirat e kësaj mundi përmendim me radhë, po shëndeti është njëra prej tyre. Se të ecurit në mal, sidomos është një gjë fantastike, mos vësh bark, mos vuash nga diabeti, nga zemra, nga ato gjërat e tjera. I bën një shërbim vetes. Shërbimi tjetër që ju bëni është i bën një shërbim vendit me ekspozimin e bukurive natyrore të Shqipërisë. Edhe kjo jo e bër përmes një kompanie apo përmes një financimi apo sponsorizimi, po e bër thjesht nga dëshira e zemrës, që është edhe më e pasur, edhe më e bukur. Po do ta pyesja Dionin kur flet me shokët. Ti je te Ismail Qemali, viti 2 po në gjimnaz këtu. Ndan ti me ta këto pasionet e tua, këto udhëtimet e tua, vetë një të hën, për shkakun pasi ke parë një ujvar si ajo që po shikonin pak më herë. Po, patjetër, mendoj se është diçka e veçantë. Nuk është se njoh shumë persona moshatarë të mi, bashkëmoshatarë të cilët kanë pasione të tilla dhe për ta është diçka e veçantë. Mendoj unë. Interesohen. Po, janë të interesuar të dëgjojnë histori që unë mund të kem për të thënë pas një fundjavë. Duhet i marrësh dhe me vete, Adion. Edhe në shoqë mundësisht. Adriatik, po bashkëshortja çfarë thotë? Se ndonjëherë njeriu ka të vështirë të gjejë një partner që ndan të njëjtat pasione. Tani në këtë rast çuditërisht është ajo që më fotografon mua. Fotografe. Është ajo që më fotografon mua. Por që ndihmon gjithashtu. Duke ditur që ne jemi të dy që atë dashuri që kemi për vendin për japësinë e fëmijëve, kuptoj që edhe ajo është pjesë e imi. Është mision. Shko, në qoftë se fëmijëve ti fillon të u transmetosh dashurinë për vendin e tyre, kur ata e shohin nga afër dhe e prekin çdo atraksion që ai ka, çdo gjë e bukur lind. Ndërkohë që shumë nga të rinjtë edhe po largohen edhe emigrimi është një plagë e re për vendin ton, ti bën komplet të kundërtën. Nxit në formën më të bukur dashurinë për vendin. Sepse është e dhimbshme që mirë që ikin, po ikin me mbledh nga ky vend. Kjo është më e dhimbshme. Arrancetën e shumë Adriatik. Pa e vizituar, pa e vlerësuar. Shqiptarët kanë dëshirë të udhtojnë, por shpeshherë duke përdorë dhe këto linjat me biletat e lira, do më thënë, ka shqiptarë që kanë eksploruar më shumë Italinë dhe po thoshe flasim për arkitekturën e Madridit apo të ku diun, por që nuk kanë vizituar këto mrekullit që ndodhen shumë pranë. Nuk din qytetet bazë që kemi ne, nuk din historinë, atë historinë bazë. Të tërë udhëtojnë jashtë, mendojnë marrin atë kulturën oksidentale, por nuk din nga i kanë rënjët. Nuk din gjërat më themelore të kësaj historie. Dhe kjo është e dhimbshme. E kuptoj. Më tregove pak më herët për një zotëri nga Gjirokastra që pat ndërtuar një trap. Sotiraq Paskali. Si ishte kjo historia e Sotiraqit? Çfarë bëri ai? Ka qenë mësues në Përmet dhe bashkë me një shokun e tij, kolegun e tij ka ndërtuar një trap dhe me të udhtoi, flasim në atë kohë, ishte shumë e vështirë. Në cilat vite ka qenë? Në kohën e komunizmit, në diktaturë. Në komunizmit. Po. Nuk i mbaj mend vitet. Jam dobët pak me numra. Dhe ndërtoi një trap dhe me të udhtoi gjerë tek ura e Mifoli. Dhe atje nga Përmeti. Nga Përmeti, mori Diosin me radhë ashtu te gjithë ato fshatrat e bukur. Nuk është se ka bërë vetëm këtë aventurë. Është një edhe inici që mua më ngacmuar, më ka nisur atë shpirtin tim aventuresk. Që ta ndërtosh vetë. Po mirësi, mos flasim gjëra të tjera, ndonjëherë që udh iknim nga ura e mësimit dhe studionin prind, po s'dua. Ose katakombet e Kalas, se un jam rritur në Gjirokastër. Katakombet e Kalas, po.
Po s'dua që këto ti dëgjoj djalin. Jo, jo, nuk po dëgjon gjë, s'ka më kufjet, kështu. Po kam vale tani. Po më qenë se jemi se dashuria për Shqipërinë, për vendin, se dhe emri Adion. Adion është bashkimi i dy deteve. Adriatik dhe Ion. Do të thënë vazhdon edhe për te, keni zgjedhur emra shqiptar, po Adion do të pyes pak të frymëzojnë ndonjë çik, po themi, dhe këto udhëtimet që u bëni së bashku për të rritur qoftë edhe ty kreativitetin, edhe kjo sigurisht të ndihmoj edhe në shkollë. Po, po. Pak më parë me savurare po shikonin videot me dron, cilat realizohen nga unë. Dhe videot janë një motiv i madh për mua që më shtyn për më shumë. Që të merresh me atë. Po, që të merrem me atë, qoftë si një pasion ose si një hobi. Ndërkohë ke menduar që do bësh kur të rritesh edhe ca më shumë? Pytja është pytje vështirë që ende nuk e kam gjetur përgjigjen. Po qatë përqenë të, qatë përqenë studiosh është? Ke një... Jam i prirur të klendet qoqerore. Okej. Okay. Gjuletërsi, histori, geografi. Ja, yeah, uftime të mund të bëhet një guid shumë e mirë, sepse eksperiencën e ka një kujtes... Ka memorien e fort. Shumë të mirë, shumë të bukur. Pjesën e guidës babi ma sugjeron shpesh si një profesion të ardhme. Unë thjesht dua të japë pak shpirtin aventurës. Jo se i mirë këtë, pastaj kjo do bëhet. Do orientoj babin pastaj. Po po. Tani Adriatik në studio na ka sjellë edhe një kapele të veçantë. Kjo është një kapele që ti e vën në ngjitjet këto, në këto udhëtimet, po ka një pend aty. Pend, do thoshim po. Pend. Është një pend e një shqiponje, është shpendi që ne na simbolizon. Dhe një dëshirë ose një dëshirë që e kam është që ne shqiptarët të paktën mos të fillojmë të gjuajmë. Mos të gjuajmë. Po. Shqiponjat. Shqiponjat. Çfarë do të gjuajmë? Arint, po them. Ti vetë në një bujtin dhe bujtësi ta thot me mburje, ta thot që tek ai shkëmbi përball, un kam qelluar një ditë e egër. E kam rar. Dhe kam me krenari të madhe. Krenari që ne e kemi të tashguar pas brezave. Por fare mirë mund të marrim edhe shumë ujë të tjerë nga të zinjë shumë si nga Zvicra. Që të tëra gjirat e egra, të vesh ati i shikon dhit e egra, alpine, i shikon dhe i afroesh. Se nuk i nget njëri, pra. Nuk i prengit njëri. Po, është për të ruajtur, po themi në këtë rast, faunën, florën. Faunën e maljeve. Florën, tani, ne i shojmë vetëm ato gjurëm dhe kafshevi, i shojmë vetëm 3-4 ditë largë. Se ka kanikur, po. Ti do e krasoje vetën me një shqiponj? Sa mirë do ishte. Sa mirë do ishte. Si ndihesh kur je në këto udhëtimet e tua? Do nxirrte dronin jashtë ajo. Kratë mi, po si shqiponj është një nga ëndrat e largëta, nuk na ka krijuar me krah. Po ja, po përpiqeni të gjeni krah. Në një formë, ja ku jeni. Ajo është përmbushje atë. Ajo është liri. Kratë dhe më. Ja, kjo që ka shumë bukur. Ku jeni këtu? Kemi disa plane, po pra ata që na shohin në ekran. Kishit bërë një grup atje në majtë një mali. Kjo është pa Vajushës. Vajushës. Super, shikoj. Adriatik, në këto vendet që ti eksploron, se shqiptarët që nuk udhtojnë mendojnë edhe këtë, ja shkove atje, po ku do hash? Është e vështirë ngeleni pa ushqim? Pa ushqim? Në Shqipëri? Se duhet dhe fuqi dhe energji për të vazhduar. Pa ushqim, natën ne i marrim masat. Plus që të tëra bujtina shqiptare e kanë mundësinë. Ju hapin dyert e shtëpisë për shembull banorët atje? Po. Keni bujtur ndonjëherë? Do të dish të flasësh po, pashka se kanë atë stereotipin edhe ata të tyre sepse në përmalet tona më shumë po dalin të huaj dhe kjo është e dhimbshme. Po prapë është më shumë të huaj se sa shqiptar. Po prapë jam mikpritës. Kam edhe të vjen keq që vendet më të bukura ti ekspozon një huaj dhe më e keqja është që toponimet dhe vendet që i shënojnë sipas dëshirës së tyre në Google. Vënë emrat të tyre. Kristian. Shtegu i Gjonit, po. I kanë thirrë. Këtu do përpiqem, do filloj të bile kërkoj dhe ndim. Që lini emra tuaj, shqiptar. Emra toponimet tona. Absolutisht. Toponimet tona. Po shumë mirë, ajo që mësojmë është që është e mundur, që nuk është e shtrenjtë, që është një alternativë për fundjavat, ndryshe nga, po themi, ato të zakonshme të gjithë dystuar atje, se kjo ka qenë gjëja tjetër. Mbaj mend vitën përpara në Qeparo, ku gjermanët ngjiteshin në qeverinë e vjetër për të parë fshatin e gjysmë të rrënuar që ishte atëre, edhe shqiptarët bënin një çudi të madh, thoshin këta janë të çmendur që në vend që të rrin këtu në Shezllon Buzdetit, janë në Gërmalla. Marrin nga Gërmalla atëndej, edhe janë nuk duhet të jenë mirë. Kjo po ndryshon, gjithsesi, është një kulturë që po vjen e po futet që edhe një Renault, edhe një Kalaj e vjetër, edhe një
vend që ka qenë atje mbart mbi veten e saj histori edhe kulturë, po themi edhe një lloj dashurie për vendin që më kohet nga brezin brez pastaj, se si do ta ruajmë nëse nuk e njohim, edhe nëse nuk e njohim, pastaj s'kemi çfarë. Duket sikur ndoshta po i kthehemi edhe më shumë natyrës, fatmirësisht se po na lodhin metropolet edhe. Është nevojë. Është nevojshme dhe njeriu është i lidhur me natyrën. Po dhe një pyetje të fundit, se jemi në fund të intervistës. Kjo fundjavë ku do t'ju gjej? E keni gjetur destinacionin? Në Gjinar. Do në Gjinar, në Elbasan. Në rrethin e Elbasanit dhe do ngjisim majin e Bukanikut. Djeshta është magjike me gjethet. Gjithë saj me këto ngjyra që ka marr tani. Gjinari sidomos e ka shumë të kënaqësia, kënaqësia patjetër. A të vim ne ditë diele? Pse mos vini? Po, pas kësaj bisede kam përshtypjen që shumë do jenë të interesuar t'u bashkohen ose të eksplorojnë vet, pse jo? Edhe nëse na takojnë rrugëve, një përgjafim do ta marrim. Patjetër, shumë faleminderit. Po faleminderit shumë, një shembull i jashtëzakonshëm. Adion, faleminderit edhe ty. Faleminderit juve. Mirë që kishim. Ok, shumë mirë, kështu që bëni një plan. Vendosen që ka të kapele, vendosa. Do ta bësh. Po të rikë kështu se unë. Robin Hood. Të kam parë ty. Tani të njoha. Në përshtigje. Tani të njoha.